Vikendi që lam pas që i ftot nga pamja temperaturat e ulta, e gjithë Kosova umbulua nga bora, por për komunikacion të lecuar, kompanit e pastrimit u përkujdesën që ta largojnë borën nga rruga. Edhe në Ferizaj, pas pastrimit të gjitha rrugët janë të kalueshme, ndonse vështirësi u hasën në zonat malore. Qatë ditë vetë vikendit kemi pas rrishet borës, kështu që kompanit kanë qenë në teren duke i pastru rrugë dhe duke hedhë kryp në ato pjesë përgjithsi ku ka pas nevoj. Shtërsit, si zakonisht, që na paraqiten ato pjesë të malore që janë, në mëndë jezerë, si në Redimja, Pleshina, Gremja dhe Gaçka, Burniki atje, ato janë pjesë më të nalta dhe kështu që edhe temperaturat janë më të tolta në minus. Qëtëherë dhe trashësia e burës është më e madhe në atë pjesë. Kurse këndejmë në pjesën e qytetit, kemi më pak domthonë mbajtje të borës, se bora besoj që bjen në njëjtë si atje, po kështu që vështirësitë më të mëdha janë ato pjesë malore. Në Ferizaj janë kontraktuar tre kompani private që vazhdueshëm janë në teren për ta bërë ambientin e sigurt e të kalueshëm për vetura e këmbësor. Kompanit janë të përzgjedhura nga komuna, qysh para 2 vite, kështu që është viti 3 kjo edhe në përfundim të kontratës. Kemi 3 kompani që janë në teren, dhe bojnë pastrimin e rrugve, hedhin e kripës dhe lërës, kështu që janë gjithëherë thuja se në teren, po tash këto dit dhe në temperaturat e ulta është problemi tjetër që dhe kripa nuk funksionan aq mirë dhe na krijon ngrica dhe na shkaktojnë vështirësi. Po megjithatë kompanit janë gatshme zar. Temperaturat e ulta kanë bizotruar edhe gjatë ditës së sotme në Ferizaj e Kosovë.